Kryetari i Bashkimit Demokracian Shqiptar Eduard Ndocaj ka zyrtarizuar kandidaturën e tij për zgjedhjet vendore të vitit 2019 në Bashkinë e Lezhës. Në një dalje për mediat, Ndocaj ka prezantuar para gazetarëve programin e tij, i cili është i fokusuar për të dhënë zgjidhje problematikave që ka kjo njësi vendore. Sipas Ndocajt, Lezhë ka resurse të jashtëzakonshme, por ato janë shfrytzuar negativisht dhe jo në të mirë në këtij rajoni. Problematika që ka qyteti dhe fshatat për rrasje të thënë. Programi është i detajuar në mënyrë të ndryshme, plus gjatë programit ne kemi përgatisim dhe projekte të ndryshme për qytetin dhe për çdo fshat të qytetit. Në këtë program ne kemi shpalosur totalisht pikat themelore problematike që ka Lezhë, duke pa përmyrje, duke pa ujësjellëse, duke pa energjinë elektrike, duke pa papunësinë, duke pa biznesin që çalon, duke pa buqësinë që s'funksionon, blegërinë që s'funksionon, rininë e papunë, rininë që s'ka një mbështetje nga bashkia, asnjë institucion, duke pa se Lezhë është një nga qytetet që ka resurset më të mëdha në Republikën e Shqipërisë. Sepse ka detin, malet, fushën, lagunat, lume, biznese, ndryshme, turizmin, portin. Është qytet 360 gradë nga ana e resurseve, por të shfrytëzuar totalisht. Jënë dobi qytetarëve në këto 28 vite nga çdo krye bashkiake që ka ardhur. Gjatë bashkëbisedimit me gazetarët, krevi i PBDKSH-s Eduard Ndocaj ka folur edhe për mënyrën se si do të qeverisë nëse do zgjidhet në krye të bashkisë, si dhe për zhvillimet e fundit politike në vend.